shkruan Gjergj Zefi. Duhma e puros dhe alkoolit, zonjushat e hishme dhe mikprica në hyrje, ndriçimi I ftohtë prej lampadarës të varur deri poshtë, janë një tundim I fortë për ata që hedhjen e zarave e kanë pasion. Mund të jenë tundim për këdo që ja ka ënda të kaloj një natë të shfrenuar me sluksit e femrave, por ajo që ndodh në qendër të Tiranës prej kohësh është ekskluzivitet. Ky lloj pasioni, siç thon, I ushtur prej djallit, në Shqipërinë e varfër ka emra të përveçëm pronarësh, janë pronar të veshur me pushtet, para, të pasionuar pas vesesh dhe jetë pa frena. Harrojeni çfarë keni dëgjuar prej 2018-s së këtij. Harrojeni zërin e vendosur të Bablokut ndërkohë që deklaronte se lojrave të fatit do u vijej dryni dhe se shqiptarët do ktheheshin në rrugë të Zotit. Ai ka qenë vetëm spektakli I tij I radhës, I shkuar tashmë. Lojrat e fatit u mbyllën për shumicën, për të lulzuar më pas cepash e tani edhe në zemër të Tiranës, ditën për diell e natën me hën, në një prej kuvlive më të famshme për paudhësi, për gjime e presione. E kanë quajtur kazinoja maritim dhe siç thon, emri vjen prej një bashkimi emrash mafiozësh të njohur të kësaj fushë. Maritim ka zënë një katë të tërë në Hotel Plaza, bashkë në qendër të Tiranës, në barkun e së cilës çdo fundjavë dhe jo vetëm, makinat e zeza qeveritare transportojnë mallin e bardhë të mafjes së niveleve të lartë. Në qendër të Tiranës hidhen zaret dhe dora nisme jo më pak se 100.000 euro. Në qendër të Tiranës luhet bigjoz, luhet me fatin, me paratë vjedhura çdo ditë nga xhepat e shqiptarëve, harbohet me vajzat e vogla dhe të reja që për një kafshat buk ofrojnë shërbime të çdo lloji. Bashkë në qendër të Tiranës, fati hidhet në tavolina të veshura me kadife të shtrenjtë dhe djajt e këtij vendi harbojnë dhe tallen me ata që pa ditur asgjë, kalojnë trotuareve rrëz plazas në kërkim të mbijetesës. Bashkë në qendër të Tiranës, me bekimin e një kryeministri harbut dhe bashkëpunimin e një homoseksuali që zyrën e punës e ka pak metra më larg, qeveria shkel ligjet e veta. Sa për kujtesë, sipas ligjit, hapja e kazinove nuk lejohet në qendër të qyteteve, por vetëm në resorte hotele me pesyje, të cilët ndodhen jashtë vijës së verdhë të qendrave të populluara. Por a pyet për ligje Dirama me të vetët? Ai ka që në 2018-ën që punon për këtë ditë dhe ja ku është me kazinon më në mod të momentit, monopolin e veseve dhe hedhjes së zareve e fshehur me kujdes nga sytë publikut. Një kujtesë e dytë. Ligji thot se shoqëritë e licencuara për lojra fati të çdo lloji nuk mund të ndërtojnë, blejnë ose marrin me qira e të hapin aktivitet biznesi të tillë më afër se 100 metër në vijë ajrore largësi nga institucionet fetare, arsimore, kulturore e shtetërore. Mendoni pak, sa larg prej kazinos është xhamia e Tembeut, sa larg prej xhamisë re, prej katedrales katolike e të tjera institucione kulturore e arsimore, më pak se sa thot ligji. Tani mendoni skenarin e çdo mëngjesi, dreke dhe darke, ndërsa hoxha thërret namazin në çdo lindje perëndim dielli, një tufë kopukësh hedhin zaret e fatit dhe fërkojnë kurrizën e dikujt që u rri ulur në një cep të karriges. Sa herë bie këmbana e kishës, një mafioz shqiptar I veshur me pushtet, gajaset në navujt e alkoolit dhe stimuluesve seksual, sa herë hapen dyert e një institucioni kulture arsimi aty rrotull, vjet past një dorë maj me eurosh. Hoxha këndon e priftin ban mesh, por asnjëri dhe as tjetri nuk ndihen për grehinën e djallit që u rri afër, as ankohen e as bëzajnë. Ata rrin urt sepse e dinë se pushteti I ka qef servilët, e dinë se duhet ta mbajnë mirë me qeverinë. Ani pse kjo bie ndesh me predikimin histori shqiptare. Në zemër të Tiranës ky pushtet hedh zaret në një katë të tërë të plazas, të mbyllur me perde të rënda dhe të ndriçuara nga abazhur me ndriçim të ftohtë, por luksoz, mafia e këtij vendi harbon dhe tallet. Ata luajnë me fatin dhe besojnë se janë të paprekshëm. Në një nga qiej gërvishtësit shqiptar, mafia e veshur me pushtet beson se ka prekur qiellin dhe tallet me qindra mijë euro një dorë. Ata hedhin zaret dhe besojnë se ata janë zaret e fatit. Mund të jenë të tillë edhe për pak. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.